Mund të flisnit për bashkëshortet e kryetarëve të këtyre partive, të njërit prej këtyre partive, që këtej koordinon fondet IPA. Zoti Balliu e nisi fjalën e vet duke akuzuar kolegët e tjerë këtu që po merren me biografinë e protestuesve, të deputetëve e me radhë, dhe në fund përfundoi duke u marrë me gruan e Arlind Qorrit. Tani, unë nuk dua këtu të merrem me zotin Balliu, as me kush është zoti Balliu, as kush ka qenë babai i shokut Balliu dhe as me gjëra të kësaj natyre, sepse unë nuk merrem këtu me biografinë e askujt. Unë di të them që në qoftë se dikush ka një profesion dhe punon dhe menaxhon qindra mijëra fonde të Bashkimit Evropian, duhet ta ketë për nder, shoku Balliu, dhe jo të ngrihesh ti aty tani e të na japësh mend se çfarë bën gruaja e njërit dhe e tjetrit. Sidoqoftë, kur unë flas për kryegjyshatën, nuk e kam vetëm për shokun Sali, e kam edhe për shokun Klevis këtu. Megjithatë, shumë shpejt ky nivel në këtë Kuvend do të marrë fund, sepse shumë shpejt do të mbahen zgjedhjet e parakohshme dhe në këtë sallë do të hyjnë njerëz që e meritojnë të jenë pjesë e Kuvendit të Republikës së Shqipërisë.